Se ishte diktator demokrat, të shisë ke përqenë mu. Që që të në bëshë? Pusho, me këtu i të bekum, me fuqin që më ka thonë, a i lartë dhe më thonë, unë do të shëndroj ty në socialist. Edhe me fuqin që kom, do të avej emrin saj mirë, po do jesh miku im. Që që i pje këtë me fund. Me fund edhe më s'ke në lafe mrapa. Morë për prit, prit, i sekund, të pimë bashkë. E që të holi për laje. Hajde, të këzësh emrin saj mirë. Hajde, zë. Ene me me në kokë. Mos, mos, mos e firti, mos, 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 mos